Rëndjom ata që janë të oritur dhe të oritur për drejtësi, sepse ata dhe të ngopër. Kemi folur për 5 vargjet e para, dhe kemi thënë se jemi të shkuar në disa mësime, kështu që titullin e kemi dhënë fillim se si mund të bëhet vërtet që ne jemi të lumtur, si mund të bekohemi ka Perëndia, si të kemi një jetë plot lumturi të vërtetë, dhe si të jetojmë një jetë në kuptim. Këto janë disa hapa që Jezusi na jep, që ne me të vërtet të jemi të lumtur, të jemi të bekuar, të jemi bekuar nga Perëndia. Dhe tash kemi shqyuar tri të parë, dhe po kemi thënë dhjom skonëse që janë në frimë, dhjom ata që vajtojnë, dhjom ata që janë zëmërkut, tash dhjom ata që janë të uritur dhe etur, sepse ata dhe të ngopën. Në një që ne me kuptu se shka Jezusi në të këtë thonë të duhet shikoj pak vetëm se përshkak se Jezusi e përdojrë këtë analogji në etjes dhe të urimis, dhe duhet fjasë vetëm pak lidur me këtë sëtë kështu në botë. Ne dim se uria dhe etja janë shumë një problemi ma në botë sëtë. Ne dim se është ndelë probleme ma të mdoja në fakt. Mira njerës vdesin përshkak të urimis, përshkak se nuk kanë ushqim njaf në hangë. Mirat e tjerë jetojnë në kushte shumë të vështira, në mungesë ushqimin. Shumë të tjerë punojnë tërë ditën dhe është vetëm sa me të fitu, vetëm pak ushqim për vetën. Shumicën e kohës nuk kanë për mendomet të tjerë në familje. Oshë një që shumë e vështirë. Bota vuan nga uria dhe etja. Në fakt në qovë se ne jetojnë në kushte mesatare, jo asë të varfër për asë dhe të pasër, që se ne kemi kushte mesatare, ne jena më të pasër se 90% e njerëz në botë. Në që me ndeli pa, që se ju keni mjaftë ushqim që me mush barkin, dhe me pasku me flenjë, dhe me hangë dhe me uj keni, ju jeni më të pasër se 90% e njerëz në botë. Qaqë e varë për është botë asërë. Disa statistika, në fakt që e këmë qyrë për vitin 2013 që tash, që qërë është ka në shkaferë, të 1.5 milion fëmijë në vetë vdesin për mungesë ushqimi. 1.5 milion. Nuk është pak. 33% e popullsisë botërore vuajnë për mungesë ushqimi. Këto të gjysa. 33%. Në qdo 3.6 sekunda një përsën në desë në galeria. Në kapit qdo 4 sekunda që të numre një përsën në desë për shkak se s'ka ushqimi në rafë. Në këto momente, do që 800 milion njerëz vuhen nga uria. Në që do mëve, 800 milion njerëz vuhen nga uria. 936 milion në botë nuk kanë mjaft me hangre. Jo që vuhen, për nuk kanë mjaft që më mund shumë nga. Vetë sët, në një ditë, do të vetë sët në botë do të vdesin 20.864 vetë për mungesë ushqimi. Edhe në këtë vetë, kështu në përgjësi, të atë se 7.615.360 vetë do të vdesin nga uria. Ka të sa 4 herë Kosovë, një vetë vdesin për shakë uria. Sa problemi madhë është uria, sa të botë, dhe në ta deshë të themë këto se kërë Jezusi e përdorë këtë analogji, ka qenë të shka që ata kanë kuptu fort mirë. Dhe, po sepse varfria, ka qenë si pjesë e popullet i denë në të nënko. Që që nëse ju më ndërën se jeni duke vuajtur për shtak kushtëve të vështira, ndërështë ta është mirë me mendojë dhe njëherë, dhe ndalëme duke ju ankuar për ndisë dhe të lavdrojnë dhe të felenderojnë ato që në ka bërë dhe në ka vënë më shumë se së 90% në njerëzën të botë që ka të sërë. Ko është kohë më ankuar, pa kjo është një arsye me felenderojnë. Për Jezusi tëtë, ljumë ata që janë të uritur, tash bërë këta në mendje ju, që të shkej për mendje që tash për të resa folën për parë. Ljumë ata që janë të uritur edhe të etur për drejtësi. Në nga njëherë, nuk i kuptojnë atë të mirë. Nuk i kuptojnë atë shka dhe tëtë me qenë i uritur, shka dhe tëtë me qenë i uritur. Në fakt në kurë ndështë, nuk kemi, se të në përnesh, nuk kemi vuajtur me të vërtet unë. Kemi qenë të rritur, së në kena zonë drejt, kena përdojrë, për të shka mi, për kemi hangë në sëmina, për kur nuk kemi qenë të rritur në atë pikë që mos me posë me hangër për ditë të tërë. Që që janë është pak zërë me kërtu, për atërësujë i abdashë ato
pak në fillim që në kuptu se shka për të të njështë në rritur. Tash mendoni pak për një person që është në gjendje. Mendoni pak për një person që s'ka hangër me ditë të tërë, a është i rritur. Shka ka i mendje, një gjë ka në mendje. Shka? Me gjithë ushqim. E ti si interesojnë gjana tjera. E ko qef me gjithë mjaftë ushqim që me mush barëkën edhe mos me vujt fundi. Në të njëjtën mënyrë, Jezusi të të lëm ju, lëm ata që janë të uritur dhe të hedhur për drejtësi. Kur e përdor Jezusi fjalën lëm ata që janë të uritur, është duke mendu, është aq fjalë e fortë sa që e përshkruaj një person që është duke vdekur mundi. Është duke vdekur mundi. Edhe thotë lëm ata që vuajnë për drejtësi. Me një fjalë lëm ai person që është në agjente që interesin më të madh që ai e ka në mendjen e tij është drejtësia për njës. Ljumë ajë person që vjen në agendje. Ljumë ajë person që ka manë për drejtësinë për njës më një gëllë. Shmi më shqyqyu pak vetë, ku qëndrojnë në nëndirën e ta? Apo, a kemi ne etje dhe uri për drejtësinë për njës? A është drejtësia për njës? Apo vullneti për njës gjë që në konsumën neve mas shumë të? A është dëshira jo në kërësorë që ne të shofim drejtësinë e Perëndisë duke u plotësuar së pari në jetrat tona edhe për rreth nesh? Apo jemi bërë si kur do që me një fjallë marrin pasaportën për në qelë dhe mos ju intereson asë gjë? Si intereson si jetojnë apo shka marrin? E jemi bërë si disa që mendojnë se unë besoj një Zusin edhe më kadët e mija jenë falër edhe mos kam kur farë interesi në bas drejtësisë për në ku jemi në të? Në shumë e qarë Biblës nëse kjo është që ka ne mendojnë, nëse kjo është mendimi që ne kena se të kështerë. Edhe që kjo është që ka ne kemi në zemër atë rësë kur pali, në kështë nëmë kontrolën e vetën. Kontrolën e vetën të uaj e jemi në nësemi. Në shpesh herë jetë ajo në ma shumë është të konsumuar me gjërat pa drejta, apo me gjërat jo të shenjta dhe më katare. Gjërat kotat botës, se sa me gjërat e drejtësisë e Perëndisë. Dhe tani në fond dalim e pyesim vetëm pse? Pse nuk jemi ne të lumtur? Pse nuk jemi ne të bekuar? Dhe ndoshta edhe akuzoj Perëndin nga një herë, pse? Pse jam në këtë gjendje? Në fakt është koha ndoshta me pyet vetëm, a jemi ne të uritur mbas drejtësisë e Perëndisë? A jemi ne të uritur mbas gjërat e Perëndisë? A në konsumën kje neve mas shumë ti, si të kryshterëse. Sepse Jezusi të kërë jo, jeni të etur dhe të uritur në bas drejtësisë Perëndisë. Shka dhe tjetë? Ljom ju, dhe. Dhe t'jeni të ljumë të, fjalla ljom dhe me thoi bekuar. Dhe bekuar janë ata që shkuin në bas drejtësisë Perëndisë. Njerëzit që vetë vërtet e njofin dhe dojnë Perëndinë, gjithë mund do t'ken uri, uri dhe etim bas drejtësisë Perëndisë. Ata gjithmonë do të kenë një dëshirë që të shohin drejtësinë e Perëndisë duke u plotësuar. Lutja që Jezusi na ka mësuar për thënë, u bë vullneti yt në tokë si është në qiell. A është kjo çka çka ne mendojmë më shumë? A është kjo dëshira jonë zjarr në zemrën tonë? Ata të cilët e përkasin Zotin, mbanë mend, kanë uri dhe etim për drejtësinë e Perëndisë. Ata dëshirojnë që mëkati i tyre të zëvendësohet me shëntri, edhe mos bindja e tyre të zëvëndësohet me bindje. A është kjo është ka ne përjetojmë sër? Në shumë e vërtet që një person e njerë Zotin a i kur në këtë jetë nuk dhe tjetë i ngopur plëtsisht me drejtësinë e Perëndisë. Gjithë mund të të shëroj më shumë nga Perëndia. A ta kur nuk dhe të arrinë në atë pikë ku dhe tojnë se unë kam mësuar bëllë, unë jam mjafti drejtë dhe s'kam nevoj ma për gjërat e Perëndisë. Edhe pse ka njëherë është shumë lehtë me arritje të ti. Në basi ne, disa për njështë për shemë të banë, ka qenë kështerë për një kodë gjatë dhe me dojnë që hej, unë jam këgjë i mërë që më të. Unë e i di se, unë s'kam nevoj me mësu më shumë. Ose unë kam shku dikon, lave, ose kam shku në rësejt në shkollë në blike, edhe unë i di këtë gjëra, s'kam nevoj me mësu më. Mi po, e përket anë është sa ma shumë që në njofim Zotin,
aq më shumë e kuptoj nëse sa shumë lagë kemi urë më tonë. Se në është i pakofeshë, më po? Sa ma lagë që ti të shkojsh duke një urë të Jezusin, aq më shumë shehe dhe sa i madhë ajo është. Nësë një delë në fundë kur. Për ata, që ka thëtë Jezusi është jetër e përjetëshme? Që njetët e një urë finë ty. Kjo është jetë e përjetëshme. Ne kemi kalu përjetësin vetëm duke një urë të Jezusin, duke një urë të Jezusin, duke një urë të Jezusin. Qa që më dhe shumë është. Dhe kur më smilani që ne do të vim në të pikë, në këtë jetë këtë mund të themi që mjaftë më për mund, s'kam nevoj Jezusin. Në fakt, gjithë mojë njerëzë që kanë dashtë Zotin, kanë pasur uri dhe eti për drejtësin e tina. Gjithë mojë. Kanë pasur dëshirë për me pali avdine për njës. Për shemën, Mojseu, më bani men Mojseu, sa shumë mrekulli, sa shumë gjëra të mrekullueshme kishte të parë Mojseu nga Perëndia. Mbani men plagët me faraonin, apo? E ka pa Perëndin, para se me pa plagët, e ka pa Perëndin kund, në shkurrë, në lumë. Zja, masanena plagët, masanena ndarjen e detit për gjys, sigurimin e ujit dhe ushqimin që Perëndia kishte siguruar për ta kund, në shkretin. Gjitha këto ishte Mojseu. Dhe prapë se prapë, a i nuk të të valë, nuk e të regu mjaftë, s'kam nevoj më shumë. A i kishte folën me Zotin sëmë dhe sëmë, në sëmë. Dhe pa i prapë, kishte një dëshirë me parë më shumë me në pia të njësë. Dhe tek, Eksodi 33:18, a i gjutë të të zërë, të regë më lëvdin të tonë, të regë më lëvdin të tonë. Të dhe që s'ka parë, asgjë, të më shumë kanë qefë. Shumë ka qenë. Davidi, ne dijmë se Davidi ishte njerëz si mbas zemrës Perëndisë, apo? Mi pa i gjithashtu kishte një uri dhe etje mbas Perëndisë, që me njoftë ato dhe ma shumë, të pësat me gjatë dhe tre njështë që me shkafe. Po të o Perëndi, ti je Perëndia jenë, po të të pranële, njohële ty, ti je Perëndia jenë. Mi po gëllë shkafa zhvendë, në të unë të kërkoj në mëngjes, shpirti im është i etur për ty, të dëshirën, të dëshirën, ty të dëshirën, mishin im në tokë, të thotë dhe të djegur papuri. A të edhe pse unë të njërë ty, edhe pse unë jam personi si pas zemrës Perëndis, shpirti im prapë së prapë, ka dëshirë edhe ma shumë për ty, ka dëshirë edhe ma shumë për lavdin tonë, për drejtësin tonë. Tek psalmi 42, vargu 1-2, është një varg i famshëm, ku Davidi thotë ashtu si suta, ose drenusha, ka një dëshirë të madhe për rrëket e ujit, thotë kështu shpirti im ka një dëshirë të zjarrë për ty, o Perëndi. Thotë shpirti im ka një hetje të madhe për Perëndin, për Perëndin e gjallë. Ata ne bani pyetje, thotë kur do të vijë dhe do të paraqitet për Perëndis. Në fjalë, thotë ashtu si një drenush, një shkretin, që ka nevojë për ujë, mbanë me? Imaginën e pak një drenush me disë shkëtimi, kur të shtuar. Dhe të ashtu si një drenush ka nevoj për ujë, kështu shpirti e jem ka nevoj për, ka një dëshirë të zjarë për përëndi. Dhe në fond, me gjitha të dhe kur dhe të vijën, kur dhe të vijë para përëndis, kur dhe të praqitë në përëndis. Si ka prit Davidit me një fjallë që hajë me po komplet përëndi. Me dalë prezencë. Fakt në libër në pësarë me në fjallë adresim është përdoru 71 herë. Se Davidi nisë sa s'ka folë për ta, drejtësia i për drejtësia i për ka malë për drejtësia i për tëmë. Vazhdimisht. Për kjo të gëndë dëshirën e Davidit që a i kishtë për drejtësia i për njësë. Për ata dhe e përmenda shumë. Pali ka qenë një person tjetër. Dhe dini sa shumë Pali ka bërë për Perëndin. Sa shumë Pali ka qenë i përdoru nga Perëndia. Nalë në qeve dhe të regon një vizjen. Pali të nuk kam parë gjëra që zgudzoj asë mi të regu. Mi po prapë se prapë. Më në shka thot të këtë Filipianve 3.10. Dëshira e ti më modë është që të njo atër dhe fuqinë në gjallës e ti. Dhe kjo është njëra për letrëve të fundi që Pali është. I shtyrë në mosh. Dhe prapë se prapë, leo e ka atë dëshire. E ka atë etjen, atë urim që me njoftë për një, me njoftë drejtësinë ti. A është kjo dëshira zemrës tonë? A është kjo dëshira kryesore e zemrës tonë që ne ta njofim
Zotin dhe shpëtimtarin tënë. Që që nëshka Jezusi të atë lidhë me drejtësin tek Mateo 5, 20, rolë aty, ku jemi. Mateo 5, 20. Të cëtë sepse për ju themë, e qofse drejtësia e juaj nuk është më lartë, apo më madhe, nga jo skrëpve dhe fariseve nuk do të hyni fare në bëgrinë në rrisë. Jezusi të në qofse drejtësia e ju, qofse ju nuk jeni më drejtë, se sa fariset, Jezusi të ligjit, të që nuk do të hyni në bëgrinë në rrisë. Ta që është e vërtet, që ne s'kemi kur farë drejtësia në vetën tërë, bu? Ne jemi të shpëtuar për shkatë drejtësisë Krishtit. A janë shka dhe të nga shpëtuar neve. Mi po gjithashtu është të vërtet që bënë me në qëtanë, gjdo person që Perëndia e deklarën drejt për shkatë Krishtit, a e do të shëntraj ato, do të bëjt drejt këtu. Bu? Të dyja janë të pandashme. Nuk mundesh me thante që Perëndia, për shkak se unë jam i drejt për mes drejtësisë Krishtit, tash unë këtu në botë muj me jetu si du vetë, se s'ka për fa drejtësie, s'ka me ujë për kur fa drejtësie, unë jam i shpëtuar tash. Nuk mundesh të me, nuk munden kështetë dhe përtejt me mendu në të mundur. Kjo është arsyja që ne jemi të tjilë, në fakt, ne jemi të tjilë që jemi të shembull në botë, apo? Kemi shembull, kemi në dritë që shkëqen në një botë që është plot errësirë. Si ta bëjmë ne këtë nëse ne nuk vrapojmë, nuk kemi mall mbas drejtësisë së Perëndisë. Imagjino nëse kur Perëndia vetëm ti deklaron te njerëzit drejtë, edhe që thash aty që jeni drejtë përpara meje për shkak të Krishtit dhe një ditë do të vinë në qiell, mirë po ai nuk do të punon të fare ndalla ti vjen ta ashtu siç ishin para se të ishin sipas. Qëfar dëllimit dhe të kishte dhe me të kishte e në dhe njëzën tjerë? Kër fare? Kër fare? Kër njëmi tjeru që ne t'jemi ndryshe, që ne njëmi njës të drejt, njës që dojnë përëndim dhe jo botën dhe lepë një besarët. Kjo është ka njëmi tjeru. Tek një gjoni 2-5 me dhe që thëjnë për më se dëni botën asë gjërat që janë në botë, në qofësën dhe kushë dënë botën dhe shërija atit nuk është në të. Sepse gjithë shka që është në botë, lakmija mishit, lakmija sëve, dhe krenarie jetës nuk vjen nga ati për nga bota. Shumë e qartë. Ne jemi thirë që t'jemi ndryshin nga bota. Ne jemi thirë që zemra jonë vrapoj mas drejtësisë Perëndisë, mas gjërave drejtës që Perëndia, gjërave të shenjta që Perëndia, që Perëndisë për qejtë. E Jakobi 4-4 dhe t'osh shkenës të kërurës. A nuk e dini se miqësia me botën është armiqësi me Perëndinë. A i pra që dënë të jetë, thotë miq i botës, bëhet armiq i Perëndisë. Nuk mujna nga se të kishtë erë me mbajt një kam botë, një kam gjërat të drejtë të Perëndisë. Është ose anena, ose këndina. Pra ta Jezusi të këtë libri zbulesëm, i thotë njërës për kishëm, e shkaj thotë. Kam dëshirë që ju të jeshit ose shka, të ngratë, në zëjet, ose të fëtër. Po të kështu që shenë të vakt, asa nëjna asë fejna, unë dhe t'ju qësë nga grunga. Nuk mundëm që ne në të kemi gjithë. Të kështu e të vërtet, pra nuk e hargjojnë kohën, nuk kanë uri dhe jetje mbas gjërave materialit të botës për mbas drejtësisë për njësë. Kjo është qka i dëllën ata nga bota. Po? Lëmë, thëtë Jezusi, lëmë ata që kanë uri dhe etje për drejtësi. A që kanë rezultati për fundimtare atyre që kanë këtë uri dhe etje për drejtësi, që kanë vëtë vargu? Lëmë ata që janë të uritur dhe të etur për drejtësi, sepse ata dhe të shkatë, mëngonë. Ata dhe mëngonë. Imaginënë njërë nga ata njerëzë që folëm në fillimë, teoritur, gati për vdekje.
si do të ndihet ai nëse jetosh, nëse jetosh. Gëzuar. Ashtu sepse është e vërtetë se ti krishterë në gjatë gjithë jetës tonë do të jemi të uritur dhe të etur pas drejtësisë, do të vijë një ditë kur ne do të ngopemi. Ata shikojnë të ngopur. Ne do të jemi komplet të mbushur. Ai moment kur ne do të hyjmë në prezencën e Zotit të shpëtuarit tonë, do të jemi para tij. Atëherë ne do të jemi me vërtet të mbushur. Davidi, që i thonë më herët, kishte këtë uri dhe ecje të madhe, siç e pam, mbas prindisë dhe drejtësisë së tij. Por gjithashtu e kishte kuptuar ai se një ditë ai do të jetë i përmbushur apo i ngopur. Psalmi 17:5 thotë, sa për mua, për hir të drejtësisë do ta shoh fytyrën tënde, do të ngopem nga prania jote kur të zgjohem. Dhe vide ka ditë që një ditë do të qëndroj para prindisë, kur të zgjohet para tij, atëherë do të jetë komplet i ngopur. Vetëm atëherë. Psalmi 3:5 thot, shpirti im do të ngopet si të kishtë të ngrën palës dhe dhjavë, dhe goja ime do të lavdojnë me buzë të gëzuar. Që Davidi është duke shikuar për një ditë, kur do të vijë me vënd, po ai do të jetë komplet ngopur. Psalmi 5:4 thot, lum ai njeri që ti e zgjedh dhe ofron pran vetës që të banojnë në oborët të tua. Ne do të ngopemi me të mirat e shtëpisë sate, me gjërat e shenjtja të tempullit të Perëndisë. Kur ju keni për të pasur uri edhe ecje ndaj drejtësisë Perëndisë, është për të pasur ecje ndaj gjërave të shenjta të tij. Në Davidi thotë këtu, ne do të ngopemi me gjërat e shenjta të tempullit të tij. Sa lavdish. Që në fund të fundit një krishteri që në vazhdimisht ka uri për drejtësinë e Perëndisë, në fund Perëndia do ta ngopë. Do ta mbush. Duhet jo them shumë qartë se nëse ne jemi të uritur në bashkëgjëra të botës, mos mendojmë se do të ngopemi. Nëse ne jemi të uritur do të jetë në bashkë drejtësisë së Perëndisë, Perëndia na ka premtuar, edhe do të na plotësoj atë dëshirë. Edhe do të na ngopë plotësisht. Isaia, profeti Isaia, në kapitullin 49, vargu 17, në shka për të mjerët dhe të varfërit kërkojnë ujë, për mungën, gjuha atyre është e tharë nga etja. Unë Zotin do të aplëtsoj dëshiren, unë Perëndia Izraelit nuk do të përës. Dhe ta që duken ta është mjerë, duke të kërkuar drejtësi në Perëndis. Po unë do të ngopë ta, unë nuk do të përës. Është të vërtetë se për dirësa ne që se e kërkuar drejtësi në Perëndis në botë, nuk do të jemi të vetëm të është. Po se botës nuk interesan drejtësi në Perëndis. Ndoshtë të ndi unë pak si të lënë në veç, dhe nuk do t'i përqejmë asë kujtë. Një po Perëndia, kur në nga batisë, ajna përmë të në këtë. Ka shë cilën kemi dëshirën e të kemi në botën, apo Perëndin nga sejtë. Normal që Perëndin, se bota, fjera Zotin në thëtë, me gjithë gjyra të sojtë do të kalëjë. Por vetëm Perëndia dhe të mbeti për gjithë mërë, të në fjallë e. Jeremia 31:14 thot, Perëndia do të na ngopë shpirtin, do ta ngopë shpirtin e përfitrenjve më të madhe, e populli im do të mbushet me të mira. Me të mira do të bëhet, thot Zoti. Unë do ta ngopi. Ata do të jenë të mbushur. Në bodëmen, vetëm Jezusi mundet më të vërtet të ngopë ty në botë, sepse ai thot, unë jam buka i jetës. Bodëmen të gjoni? Unë jam buka i jetës, gjoni 6:14. Vetëm ai është uji i gjallë që mund të mbush ty. Bodëmen, gruja samaritane, kër Jezusi e takon të tregunare, i kërkon uji asaj gruas, edhe ai ka qështis një dejt për një unë për me, se si ka pas mardhënët e mira. Jezus e ka të ujnë që ti e ke, që fëse vetën të të kesh eti për sëri, për ujnë që mund të ajapë, që fëse një kështë vetë mund të kemë në kërë eti. Në pash një mbushje pljot, një ngopje e vërtet. Por ju vetëm për të ardhme në fakt, por të krishterë gjithashtu janë edhe njerëzit më të ngopë këtu në botë, tash. Se?
sepse ata e din për çka janë duke jetuar. Jeta aty e ka kuptim. Nuk janë njerëz që janë duke jetuar si kënë si në përterë dhe nuk janë duke ditur ku, ku janë duke shkuar. Jeta e ty e ka qëllim. Për ndjetë ato në e kam përgatitur vepra që ju të esin në përdo. Jeta me Krishtin është një jetë, jetë me gëzim. Edhe kër ne kalojmë momentit në të vështirë. Sa për juve i keni rapi zhmoni që jemi të vështirë? Në qovë se po, problemi është që nuk e njef mirë si kusha e është. Apo që fa mbrejtë i kiti në përdejtë. Kjo pra është ka të tëtë që ne kemi etje dhe uri bas dërcisë për njësë. Dhe kër ne e bëjmë këtë, për dhja të punë dhe të ngopi një një. Unë dhe të ngopi një një. Shumë shkorë të vetëm dhe jetë duhet të them disa hapa se se ne me të vërtet jemi të uritur bas dërcisë për njësë. Kështë më bërë me ndërë, dhe përmendëm shumë shpejë. Disa hapa drejtë kësaj është së pari kur mos u knaqni me drejtsinë tonë. Kur mos jeni, kur mos thoni që unë kam mjaft. Kur mos mendoni se ti ke arritur mjaft në ecjen tonë me Krishtin. Ose kur mos mendoni se jeni të bëni mjaft për Krishtin. Kur nuk është mjaft. Sepse një person që është i kënaqur me drejtsinë e tij, ai nuk do të kërkojë më shumë nga prej tij, apo? Se jam mërmendur që kam mjaft. Po unë sikur Pauli që në basë shumë viteve së ecjes me Krishtin të të oh, mirë, o një mirë, kush dhe të më shlirojë mua nga këtë trupit të vetës. Dhe për Markë në kapitullë 7. 7. Shpallë në stikatër në pak. Dhe të kush dhe të më shlirojë, edhe pse ka qeni përdojë nga për një mjërë të matë në të shme. Dhe të mirë, o një mirë, kush dhe të më shlirojë mua nga këtë trupit të vetës. E ka pa që drejtësia e ti nuk ka qenë për sësërë. E ka pa nevojën, e ka pa nevojën që a e ka nevojën më shumë nga drejtësia për njësë. Pra para, kur mësë u knaqëni me atërën se kush jemi? E dyta, kur mësë me nësë mund të ngopësh me gjëra materiale? E është gënjeshtë. E të japi një knaqësit për këshme. Ne dim që më kati në duke ti i mirë për një farkohëm, një për sjell... që për sjell, pasurja. Si janë probleme. Vetëm drejtësia për disë mundit me të vërtet të përmush një kësër. Por mës ngani mës gjëra në materiale të mundës. E treta gjithë mund keni një malë për fjallën për disë. Ashtu si Jeremia thëtë tek Jeremia 15-16, me të gjithër fjallët e tua i përpimba, me fjallët e këmë hangër. Fjallëa jote ka qenë për mua gëzim, dhe gazi e zemër si me. Dhe të jetë fjala për ndis e njëta që për një, gjithmonë jemi të etur, të rritur mas fjallës për ndis. Kur mos mendoni se e keni lexuar mjaft dhe e dini mjaft? Dhe dimi që fjala për ndis është një burim pa shtershëm. Askush nuk mund t'ja ty thellë, aq thellë sa që ta. Kja gjej fundi në sajna. Është një burim pa shtershëm. Dhe fundi gjeja 4, duajni përëndim pa kushtë. Duajni përëndim pa asë një kushtë. Në stoni, unë e du përëndim vetëm që fësa e banë qëta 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 për një. A e më rritën që nga më dashtë, ta pa ma parësysh situatë që një. Më në me një jubin, ku në prishët komplet jetë atina, e t'i obi 35, edhe pët më vras, unë nuk dhe dalëvarë. Ska pas për ju, që atë e satane e ka mu betejnë të dojnë. Edhe sikur ajt më vras, unë prap dhe t'i e bëse e dhime. Mësliljeni gjërat e botës, apo problemet e botës që me ju, me shtim dyshim dashurinë përëndis për ju. Në kërë ne i bëm këto, e në me të vërtet të tjemi të ngurë. Ka atë kryshterës të që japën dëshmin që në momentet e tyre më të fështira, është kërë janë djemë, më të përmbushër. Në
nu të bërkua. Sepsa e i dërë fujnë të tjero, dhe i bekojnë, ku ata të lejnë të për mështira. E të mështore të kemi të bërkua, dhe të kemi të kriju së në tonë, dhe neve, në anë të. Dhe që fëse ne kemi uri, kemi ete mazgjarët botës, në përtet nuk të gjemë ngopje në përbushet në përbushet. Është vetëm drejtësia për ndis, vetëm për ndia në fakt që më nga në ngopje. Ne të lutë të minë dhe të përkoj për ndis e njerë që të përkoj për në ti. Zotë, të falenderoj për fjallën tënde, zotë që në rështë shumë e qartë.